je të bëjmë gati për betejën ndaj Dragamons. Dragamons. Arsye për të besuar. Pra, ne do të ndeshimi me tre misti, kur ne as edhe me një nuk ja dolem do të mban? Ha, mund do të bërë diçka djalosh. Së fundmi, ata nuk janë një nivel me mua. Por, ata janë fillestar. Atëherë tani, dy luftoni! Më në fund. Bëj kujdes. Kundër sulm, lidhja natyrore. Ata nuk do t'jen kash të ashtë për pasë gjithash. Në sulm, nivel jakullit. Kur filloj që zjarri të figuin? Unë nuk e di, sulmet e tyre janë shumë të fuqishme. Çfarë pritshmërisht keni për këtë ndeshje? Si kemi për t'i gjetur përgjigjet e këtij kristali, Leader Fajra? Oh, kë kristal nuk ka asnjë pyetje, Dragoizi. Unë e di pikërisht se çfarë është. Ky kristal do të më jap mua të gjithë fuqinë që ai ka. Çfarë po përpiqem të përcaktoj është nëse ai mbretërisë rufes së kthetrave do më jap një arsye të mirë për të vazhduar kështu.